Këto sfera me njyra shkelqenaj shumë se që nuk duke reale, por në fakt ato janë produkti i frumëzohen nga natyra. Këto fotografi janë pjesë e një ekspozitet rre të, të hapu në kopshtet botanike mbretrore kiu në Britani. Ekspozita e tituluar njyrat e shndritshme naturale, paracet njyrat më të gjallat kryuar ndo njëherë duke ofrua nuancat spektakolare të botës natyrore. Ekspozita shërben si një piktakimi mes artit dhe shkencës, Ngjyrat që paraqiten aty janë prodhuar duke imituar botën reale. Disa dhe kafsh kanë struktura mikroskopike në shtresat e tyre sipërfaqësore, të cilat reflektojnë rrezet e diellit në një mënyrë specifike për të prodhuar ngjyra të ndezura, sikurse rasti i fluturave. Frymzuar nga këto ngjyra natyrale të gjalla, fenomeni është riprodhuar artificialisht duke përdorur një teknologji të përparuar. Shkencëtari dhe artisti Andrew Parker është njeriu që qëndron pas ekspozitës. Në fillim të karrierës së tij, ai studion ngjyrat e shkëmbëve të mëdhenj koralor dhe pyjet e dendur me e Mesisë, e kupton se ato nuk mund të riprodhohen njësoj si ngjyrat një që përdorin piktoret. Nga naja, jaji të ulëmtoi se si mund prodhohen ngjyra të ngjashme në mënyrë artificiale. Është shumë e vështirë të krijosh këtë kombinim strukturor ngjyra që gjen në natyrë në një produkt të bërë nga njeriu. Ne kemi makineri të mëdha dhe duhet të gjejmë zgjidhje inteligjente duke u përpjekur të prodhojmë këto mikrostruktura shpejt dhe pa kostot lartë. But in a way that's not too time consuming and not too expensive. Preko është artë i nga natyra, si kurse dhe teknologjia që qëndronë pas kësaj ekspozite, por Zoti Parker mendon se përdorimi kësaj teknologjie shkon për te i botës a artit. But it's now ideal for është ideale dhe për produktet komerciale. Ne kemi të gjitha lojt e gjërave duke filluar nga celularët deri të kërët. Do tishtë të diçka me cilën mund të lueshin makinat. Kjo të të thotë se njërat e makinave nuk do të zbeshin kur, sepse kjo loj njëre nuk përmban pigment, por thjesht materiale transparente që realisht nuk do të zbeshin kur për miliona vite. Teknologjia që përdoret për të krijuar këto ngjyra përbëhet nga struktura mikroskopike transparente që pasqyrojnë nuancat e një ngjyre të vetme në shumë drejtime, duke i bërë ato të duken tepër të, të gjalla.